Presidentja e Kosovës, Atifete Jahjanga, pret sot propozimet e liderve të partive politike për dalje nga kriza institucionale. Kosova 4 muaj pas zgjedhjeve të përgjithshme ende nuk ka formuar institucionet kushtetuese. Edhe seanca e sëmundjes ka pak gjasa që ta bëjë një gjë të tillë, pavarësisht se grupi LDK-AK, Nisma dhe Vetëvendosje kanë mbledhur në shkrimet për mbledhjen e saj. Po doko me partitë e koalicionit të saj kanë paralajmëruar se do të marrin pjesë vetëm në seancën që do të thirrë nga kryesuesja Flora Provina. Vetë kryesuesi i PDK-s Hashim Saçi pak ditë më parë kishte ftuar të gjitha partitë parlamentare të ulen dhe së bashku të gjejnë zgjidhje, duke e parashikuar se negociatat ndërpartiake do të krijonin rrethana edhe për lëshimin e kompromise politike. Ndërkohë grupimi i partive të bllokut që synojnë të ndërtojnë institucionet e reja pa përfshirë PDK-n në poste udhëhecse kanë mbledhur 62 nënshkrime, duke kërkuar që seanca të thirrë të enjtën. Mirpo aktualisht kryevendi nuk ka as kryetar dhe as kryesi. Flora Provina u ka kërkuar partive parlamentare që të arrijnë një marrëveshje përpara se të thirrë seanca konstituive radhës. Nga ana tjetër, partitë e bllokut pretendojnë se seanca mund të thirret edhe nga deputetët, jo vetëm nga kryesuesja. Deputeti Aviosa Osmani thotë se neni 66 i kushtetutës flet edhe për mundësinë që kuvendi të mblidhet vetë. Po ashtu, e njëjta kushtetutës sharon se nëpërmjet 49 shkrimeve deputetët mund të thërrasin seancë të jashtëzakonshme. Ideja e seancës pa Partinë Demokratike të Kosovës është parë si një mision i pamundur edhe nga analistët në Kosovë. Kuvendi ka filluar seancën konstituive që nga 17 korriku. Por kjo seancë mbeti dhe pa përfunduar, pasi grupi më i madh parlamentar i dal nga zgjedhjet e 8 qershorit, PDK-ja nuk i ka votat për të zgjedhur kryetarin e kuvendit. Ndërsa koalicioni pas zgjedhjeve LDK-AK, Nisma dhe Vetëvendosje ndonë se kanë krijuar një shumicë në kuvend, nuk kanë gjetur ende një hapësirë kushtetuese për të marrë këtë post, edhe për t'i hapur rrugë më tej formimit të qeverisë.